teleshikuesi, përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do të njohim me zhvillimet kryesore një i ri i pajetër zgjetur mëngjesin e sotëm rreth orës 6:30 pranë ish hotel Volgës në lagjen 1 të qytetit të Durrësit. Sipas policisë së qytetit Brikdetare, ai është një shtetas sirian rreth 20 vjeç. Trupi i të riut me shenja dhune është gjetur i pajet në trotuar nga një patrull policie. Ende nuk dihen rrethanat e ngjarjes, por policia ka nisur punën për zbardhjen e saj. Mbetemi në qytetin e Durrësit, ku një e moshuar ka humbur jetën pasi apartamenti i saj është përfshirë nga flakët. Ngjarja ka ndodhur në lagjen numër 9 në katin e 2 të një pallati. Viktima është Dashuri Koçi, 75 vjeç, e cila jetonte e vetme në banesë. Zjarri është pikasur nga fqinjet, të cilët njoftuan repartin e zjarrfikses dhe policinë. Pavarësisht ndërhyrjes, 75 vjeçaria nuk mundi të shpëtonte duke ndërruar jetë si pasojë e asfiksisë. Ende nuk dihen shkaqet, por paraprakisht policia dyshon se zjarri është përhapur si pasojë e një cigareje të harruar ndezur. Babai i adoleshentes dhunuar seksualisht nga 65 vjeçaria Baz Dogu ka treguar për mediat ngjarjen e rëndë. Ai kërkon drejtësi nga shteti, por edhe një banesë për të transferuar në një zonë tjetër për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike të së bijës. Babai i 15 vjeçares abuzuar seksualisht nga ish-roja i shkollës Azem Hajdari në Babru, por edhe nga 3 persona të tjerë ka treguar për mediat se si u njoh me ngjarjen e rëndë. Pa bazim të anku, baza. O bab nga smosa, kështu banat mbi mbrapa masme, kështu banjo, kështu shkolla mbi masmesa. Për këtë, a bazë. Ky me thik e me kop gome ke bisikleta, bërë person gosësime, dasime, gjajë më sërur babit e mamit se mund të brava. Babai i adoleshentes tregon se ka denoncuar që vajza e tij është ngacmuar seksualisht nga 65 vjeçaria Baz Dogu tek drejtori i shkollës, por që nuk ka shkuar në polici të bëjë kallëzimin. Një shkull ke drejtori, baram dasi ka drejtori, bëdënësim, drejtori i shkollës. Jo, thënë, në asë mënyrë, thë, a i shërojë serios. Përkushqishmi me gjithë rojën, janë grup, edhe këto makinat policisë, do kampus, janë grup. Ai u bëri thirrje institucioneve shtetërore ta ndihmojnë të gjejë një banesë, pasi nuk mund të jetojë më në këtë zonë për shkak të turpit. Me të jyri mund me në Babruj, se mund të shiu do të boja. Për shtet, një, për shtet, por zot unë se le gjallë. Të martën në gjykatën e Tiranës pritet të jepet masa e sigurisë për 65 vjeçarin Abaz Dogu, i arrestuar për përdhunimin e 15 vjeçares së bashku me 3 të arrestuarit e tjerë, 2 prej të cilëve të mitur. Atentati në Laç ku mbeti vrar 37 vjeçari Kujtim Lika është kryer nga 4 persona të veshur me uniforma policie. Nga kamerat e sigurisë shihet se ata hynë në hotel, prezantohen si policë dhe më pas qellojnë viktimën. Kanë qenë të paktën 4 personat e përfshirë në atentatin e ndodhur mbrëmjen e të shtunës në një hotel në Laç, në aksin Lezhë-Mamurras. Kështu rezulton nga kamerat e sigurisë që ka sekuestruar policia. Burime nga grupi hetimor thonë se në pamjet filmike shihen 4 persona që hynë në ambientet e hotelit ku qëndronin Paulin Gjergji dhe Bujar Lika dhe qëllojnë në drejtim të tyre. Ata mbanin të veshur uniforma policie dhe sipas filmimeve sapo janë shfaqur në oborrin e hotelit, kanë thirrur policia, asnjë të mos lëviz. Fillimisht ata kanë shtrirë në tokë 2 djemtë e viktimës, Paulin Gjergjit. Më pas kanë hyrë brenda godinës ku kanë qelluar sapo kanë parë 2 viktimat. I vetmi që është kundërpërgjigjur me të shtëna armësh është Bujar Lika, pistoleta e të cilit është gjetur e zbrazur në vendin e krimit. Këtë version kanë dhënë në dëshmitë e tyre edhe të afërmit e viktimave që kanë qenë në vendin e ngjarjes në momentin e krimit. Shënjestra e atentatit dyshohet se ka qenë biznesmeni 37 vjeçari Bujar Lika, i njohur si një person me precedent penal. Në ambientet e spitalit të traumës po mbahet në masa të forta sigurie 21 vjeçari Kreshnik Tusha. Ekspertët e policisë ende nuk e kanë të qartë rolin e tij në këtë ngjarje, pasi nuk kanë mundur të administrojnë dëshminë për shkak të gjendjes jo të mirë shëndetësore. Megjithatë, policia nuk e përjashton mundësinë e përfshirjes së tij në ngjarje, po kështu po verifikohet edhe e kaluara e 53 vjeçarit Paulin Gjergji. Pas dështimit të negociatave për reformën zgjedhore, ambasada amerikane dhe ajo e Bashkimit Evropian kanë kërkuar nga palët që të mbajnë fjalën e premtuar për një marrëveshje. Ambasadorja amerikane u ka bërë thirrje palëve të mos qëndrojnë në pozicione të pazbatueshme dhe që të mos vendosin kushte të reja. Palët nuk arritën të gjejnë dakordsim brenda fatit të paravendosur, por shpresat nuk janë prerë për miratimin e reformës elektorale.
Procesin po e ndihmojnë për ta shtyrë përpara edhe diplomatët e Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe në Tiranë. Ata kanë marrë në dorë negociatat për të afruar majorancën dhe opozitën jashtëparlamentare sa më pranë dakordësisë. Gjatë paradites, ambasadorët e këtyre 3 vendeve kanë dalë me deklarata që inkurajojnë palët të lëshojnë nga pozicionet e tyre, në të mirë të një ligji elektoral të pakontestueshëm dhe të mos vendosin kushte të reja. Të gjitha palët kanë lëvizur dhe kanë treguar se janë shumë afër. Ju vendosët një synim, ju vendosët afatin në 31 maj. Tani është koha të ndalin së këmbguluri në pozicione të pazbatueshme dhe apo vendosje kushtesh të reja. Është koha të mbani fjalën ndaj popullit shqiptar, është koha të jepni rezultat. Një marrëveshje menjëhershme nga të gjitha palët në Këshillin Politik është e mundshme dhe duhet të përfundohet tani për të filluar negociatat e pranimit sa më shpejt të jetë e mundur. Sot është dita për ta vënë popullin e Shqipërisë të parin dhe për të gjetur dakordsinë e nevojshme për të çuar vendin përpara. Përpjekjen për arritjen e konsensusit, diplomatët e huaj e vijuan edhe në orët e pasdites, ku për më shumë se 60 minuta 3 ambasadorët, ajo e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim, ambasadori i Bashkimit Evropian si dhe ai i Britanisë së Madhe, u takuan me kreun e opozitës Lulzim Basha. Pas takimit asnjë prej diplomatëve nuk u prononcua për mediat, por mësohet se ambasadorët kanë kërkuar angazhimin e palëve për arritjen e një dakordësie, pas dështimit që nuk solli marrëveshjen e premtuar nga majoranca dhe opozita. 3 janë çështjet që deri më tani po mbajnë palët larg arritjes së konsensusit. Administrata zgjedhore, fati i kolegjit zgjedhor si dhe çështja e kryekomisionerit, ndërsa për identifikimin biometrik në zgjedhje. Duket se pas takimit të së dielës, socialistët janë tërhequr pavarësisht opinionit të ekspertëve të Odirit, që sugjeronin përdorimin e teknologjisë në vetëm 10% të territorit. Një reagim për reformën zgjedhore ka patur edhe kryeministri Edi Rama, i cili thotë se dezinformimet vazhdojnë. Sipas tij, majoranca ka bërë pjesën e saj duke respektuar afatin 31 maj. Pas skadimit të afatit të 31 majt, opozita ka kërkuar një mbledhje tjetër të Këshillit Politik, duke shprehur vullnetin për vazhdimin e negociatave. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë kërkuar që tryeza të mblidhet sërish sot në orën 17. Në kërkesë sqarohet se propozimi bëhet me synim gjetjen e konsensusit për çështjet e përcaktuara në agjendën e Këshillit Politik. Një pacient me koronavirus ka ndërruar jetë mbrëmjen e kaluar në spitalin infektiv në 24 orët e fundit, ndërkohë janë identifikuar vetëm 6 raste të reja në Tiranë, Durrës dhe Mat. 88 vjeç ishte viktima e fundit nga COVID-19 në vendin tonë. Pacienti ndërroi jetë në spitalin infektiv në Tiranë. Shkaku i humbjes së jetës sipas mjekëve ishte arresti kardiak pas vështirësive në frymarrje. I moshuar i vonte edhe nga diabeti, hipertensioni dhe anemia. Qershori ka sjellë rënje të rasteve të reja me koronavirus, por mes të prekurve ka edhe personel shëndetësor. Në 24 orët e fundit janë kryer 102 testime raste të dyshuar COVID-19, të testuar pranë laboratorit virologjistë të Institutit të Shëndetit Publik, për të cilëve janë konfirmuar 6 raste pozitive. 4 raste janë në Tiranë, një është rast personel shëndetësor, një rast në Durrës dhe një rast në Mat. Edhe numri të sëmurëve në spitalin Covid në kryeqytet ka shënuar rënje në 24 orët e fundit. Aktualisht po trajtohen në spitalin infektiv 28 pacientë, për të cilëve 3 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është rasti intubuar në gjendje të rëndë. Që prej fillimit të epidemisë janë infektuar 1143 persona me COVID-19, prej të cilëve 877 janë shëruar, ndërsa 233 të tjerë janë ende aktive. Nga dita e djeshme, Shqipëria ka hapur kufi toksor duke lejuar hyrjen pa detyruar qytetarët që të vetë karantinohen. Mbetet i bllokuar ndërkohë kalimi me vendet si Maqedonia e Veriut, Greqia dhe Italia. Shqipëria hapi këtë të hënë kufi toksor me vendet fqinje, por hapja është reciproke vetëm me Malin e Zi. Maqedonia e Veriut lejoi vetëm daljen e qytetarëve nga territori i tyre dhe jo hyrjen nga Shqipëria. Të kthyerit e parë janë disa studentë dhe punëtorë sezonal të bllokuar në vendin fqinj prej pandemisë. Jemi studentë në Struk, edhe përderisa u hapën kufit, mendojmë që të kthehemi në shtëpi. Në Maqedoni nuk është çelë. Kështu që normalisht po të ketë mundësi dogana ti lejoj disa njerëz të vënë deri te kufi që të marrin valiçe. Unë me gjithë fejorën vjen nga shkolla e Strugës dhe s'na lejuan me makinë, vjen në rrim plaçkat pak.
Drejt Maqedonisë së Veriut lejohet vetëm hyrja e shtetasve maqedonas ose atyre që duan të kalojnë tranzit. Policia shqiptare sqaroi se e njëjta situatë është edhe me Italinë e Greqinë. Javën e kaluar autoritetet greke thanë se lëvizjen e lirë me Shqipërinë dhe me 27 vende të tjera do të lejojnë më 15 qershor, ndërsa ende nuk ka një vendim nga Italia, por edhe nga vendet të tjera të Bashkimit Evropian. Më 15 qershor, Italia, Gjermania, Austria, Kroacia e të tjerë kanë në plan të hapin kufit me vendet e Bashkimit Evropian dhe disa shtete të tjera, por në listën e tyre nuk janë përfshirë vendet e Ballkanit Perëndimor, për të cilat pritet një vendim i dytë. Veç Shqipërisë, edhe Malizia ka hapur kufit me Kosovën, Bosnjë-Hercegovinën, Kroacinë e disa vendet Bashkimit Evropian e më gjerë, por ende jo me Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut, pasi ritmet e infektimit me COVID-19 në këto vende ende nuk janë stabilizuar. Qeveria e Kosovës i trajton qytetarët e Shqipërisë njëlloj si ata të Maqedonisë së Veriut apo edhe të Serbisë. Deri dje rreth orës 13 Kosova i ka kthyer mbrapsht të gjithë udhëtarët nga Shqipëria që nuk posedonin dëshmi se kanë bërë testin e COVID-19. Lajmi i dhënë nga kryeministri i Kosovës se do të hapen kufit ka bërë që shumë qytetarë të Shqipërisë të mësojnë Kosovës. Kufiri ishte i hapur për ta që në mesnatë. Deri rreth orës 13 qytetarët kaluan atë pa asnjë problem. Pastaj, për një kohë gjithçka u ndërprej dhe u krijuan radhë të gjata. U tha se policia kufitare kishte keq kuptuar vendimin e qeverisë dhe duhej të respektonte vendimin e marrë një ditë më parë se qytetarët e Shqipërisë, sikurse të Kosovës, të cilët futen në Kosovë, duhet të dëshmojnë se kanë bërë testin për koronavirus jo më larg se 4 ditë më parë. Në të kundërtën, duhet të futen në vetë izolim dhe nuk mund të kthehen në Shqipëri pa u bërë 7 ditë. Na thonë që nuk ke drejt me kalu, po presim kot si budallej. Pas me kalu. A ke dokument si kosovar? Policia nuk ka dhënë sqarime, por vetëm është përgjigjur se detyrat i realizon konform autorizimeve ligjore dhe vendimeve të institucioneve kompetente. Në shenjë pakënaqësie që nuk janë lejuar të hyjnë në Kosovë, qytetarët e kthyer prapa kanë protestuar për një kohë afër kufirit. Kush ka dalë deri në 1-2, ka dalë. Që ta shkuvojmë në këto gjithë popullë. Lena që jena zonës tonë. Për tjetër si ka arë për Tiranë, për ka arë, do me kthejmë mbrapsht tash. Por qytetarët e Kosovës udhëtuan lirshëm drejt Shqipërisë pas një problem. Derisa importuesit e mallrave nga Shqipëria kanë protestuar për rreth një orë këtu në kufi me Shqipërinë për shkak të vendimit të qeverisë së Kosovës që të paguajnë taks rreth 22 euro për dezinfektimin e mauneve. Sipas tyre, kjo është e panevojshme. Manevroj për çdo ditë dikun me rreth 70 mauna në ditë. Është aq e paprenueshme, aq është një kosto e madhe që nuk mund ta përballojmë. Edhe ky vendim kishte krijuar radhë të gjata në kufi. Pas presionit qytetar, Ministria e Punëve të Brendshme njoftoi se ka pezulluar kontratën për dezinfektimin e mauneve. Ka reaguar presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ka shkruar në Facebook se Albin Kurti, derisa ka hapur krah më krah kufirin me Serbinë, e ka mbyllur Kosovën nga Shqipëria. Ky është absurditet. Hapet me Serbinë dhe e mbyll Kosovën nga Shqipëria. I heq taksën Serbisë dhe ja vësh Shqipërisë. Ky është predikuesi Bashkimit Kombëtar. Në fakt, këto veprime janë shkelmat e fundit të Kurtit, nga zyra e uzurpuar, ka shkruar Thaçi në Facebook. Kufiri Kosovë-Shqipëri ishte mbyllur në muajin mars me qëllim të parandalimit të përhapjes së koronavirusit. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Morin. Punimet në Unazën e Madhe kanë krijuar ditën e djeshme radhë kilometrike në hyrje të Tiranës. Pritja për të hyrë në kryeqytet zgjaste rreth një orë, ndërkohë që me nisjen e punimeve nuk është parashikuar asnjë rrugë alternative për të shmangur trafikun. Drejtuesit e automjeteve presin mbi një orë në hyrje të Tiranës për shkak të trafikut kilometrik që krijohet. Punimet që po zhvillohen në ish rreth rrotullimit në sheshit Shqiponia kanë ulur numrin e korsive duke e vështirësuar kalimin në këtë segment, sidomos në orët e mëngjesit dhe të pasdites. Një numër i lartë automjetesh që i drejtohen kryeqytetit bllokohen çdo ditë në mbikalimin e ish sheshit Shqiponia. Shkak i trafikut është ngushtimi i rrugës nga punimet e Unazës së Madhe, si dhe mungesa e një kalimi alternativ që mund të shmangte këtë situatë. Për drejtuesit e makinave, kjo është kthyer në një problem sidomos për ata që duhet ta përshkojnë këtë segment çdo ditë. Sa kohë ke në trafik? Rreth gjysmore. Gjysmore. Po. Nga vini? Nga Kamza. Nga Kamza deri këtu? Po. Cili ishte problemi gjatë rrugës? Trafiku, punimet. Nga jeni nisur? Nga Rinasi.
Nga Rinasi këtu 45 minuta. Nga Rinasi një orë i çerek. Nga po vini? Nga Gjirokastra. 2 orë e gjysmë nga Gjirokastra këtu, 2 orë dhe 1 orë këtu. E vështirë duket situata edhe për këtë ambulancë, ndonse sinjali i saj njofton një emergjencë. Menaxhimi i trafikut është po aq i pamundur për efektivet e policisë. Shoferët kërkojnë rrugicat për t'u shmangur trafikut, por kjo nuk është një zgjidhje për sa kohë që ka një numër të lartë automjetesh që bllokojnë çdo kalim. E vetmja që do të lehtësonte trafikun do të ishte një rrugë alternative që makinat të kalonin gjatë periudhës së punimeve, por në mungesë të saj, shoferët do të vijojnë të humbin kohën në hyrje të Tiranës. Pandemia do të rrisë nivelin e kredive me probleme. Këtë konstatime ka bërë guvernatori i Bankës së Shqipërisë gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë. Situata e pandemisë së COVID-19 do të rritë nivelin e kredive të këqija në sistemi bankar, pavarësisht masës së shtyrjes së pagesës së kosteve, përmes një vendimi të përbashkët të Bankës së Shqipërisë dhe qeverisë. Aktualisht kredit me probleme u ulën nga 25% në 2015 në 8.2% për muajin mars. Por gjatë raportimit vjetor në Kuvendin e Shqipërisë, guvernatori Genseko tha se pandemia do të mbyll biznese dhe vende pune, çka e bën të pashmangshme rritjen e huave që nuk paguhen. Jemi herët për të folur se sa do të jetë efekti negativ, se patjetër që do të jetë negativ, si në kredit me probleme, ashtu dhe rritjen e kreditimit. Guvernatori i siguroi deputetët se sistemi bankar do ta përballojë situatën, ndërsa tha se shtyrja e dytë e pagesës së kosteve do të jetë e fundit, pasi tashmë bankat kanë gati rregulloret për të ristrukturuar linjat e kredit që paraqesin probleme. Dhe është e panevojshme për të bërë një shtyrje 3 mujore tjetër, kjo ishte e dyta dhe e fundit, pasi kemi bërë dhe një ndryshim tjetër rregullativ që e zgjidh problemin në afatgjat midis klientëve dhe bankave. Guvernatori i Bankës Qendrore tha se politika e Bankës së Shqipërisë për lehtësimin sasior, që realizon blerjen e bonove të thesarit të qeverisë në mënyrë që ta furnizojë atë me likuiditet, do të zbatohet nëse dështon emetimi i eurobondit. Lehtësimi sasior do të përdorej si instrument i fundit, pasi të ishin konsumuar të gjithë elementet e tjerë dhe të gjithë instrumentet e tjerë. Guvernatori u tregua pozitiv për një marrëveshje të re për daljen nga kriza me Fondin Monetar Ndërkombëtar, por nënvizoi se ky është një atribut që i takon qeverisë shqiptare. Ai tha se rritja e borxhit publik është e pashmangshme në këto momente, ndërsa njoftoi se këtë të hënë është bërë efektive edhe garancia sovrane e dytë, e cila jep kredi të buta për kapital pune për biznesin. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.